Jemi rikthyer në studio edhe tash afërdita është bo gati, po pret për para Black Room. Afërdit, mund është me vazhdu. Vetëm vazhdo drejt, po. Jo, këtë umbra pa afërdit që me të pasna me në dalje për bol. Po. Vendosi durt në mes të kutis, e keni pijot edhe diçka për të pret mbrenda pijotës, po. Okay. Provo mi ka produktin, jo komplet pjozën, a për ditë. Diçka është... Kujdesha. Ka mundet me qenë, a për ditë. Si ushqim, edhe pse unë e përgaditi, po... A ma duesh mi prej kushimin? Apo vjen far erë. Po, meri erë, ndoshta mundesh mi agjilu për mes erës. Se di pse për prish fëtyre. Është gjallë. Është, jo po e prish i fëtyrën, se është diçka e butë, si gjellë. Hajtë ndihma, të regom një qka ka? Jo, dush, temja që lo, të regom një qka. A thua gjizë. Mësien ato të mbëlsira që janë si. Mund është me marë njënin prej produkteve, edhe që do në provoje, që do në meri erë. Me shiu. Ta mund është me qëllu. A, me shiu. Mos është rrezik. Ku më di? Afërdita, afërdita çaj që kujdesshëm as nuk pe prek. Ajde afërdit mos sot. Apo çka në mendja dikon? Po është çaj shter që unë nuk pe shoh çka jam tu prek. Aty është esenca. Ajde afërdit, ma gjall. Çka është afërdit? A vërdita veç e rrethet e pjatës, a ka i prejkë më mdove. A vërdita po silët, rrethe rrethe pjatës. Po bëngjirë. Po meri erë pak, mësë është mëre, qa po dina, jenë bëllësirë. Ja, që shto kemi me nejtë të notën a vërdit. Në është asja që lamë mëre qa është? Hajde a vërdit. Merë një unë pritën e ndorë, a fraje. Pra prepeve. Qka me kafë, s'ka këtu. Jo, jo, mund është me kafë diçka prej pjatës. Êshtë pak e gërdit që me kafë s'ku t'ja që kështë. E, ljutëm t'ash. Vokon i shkon në white room. Dryshe nuk mund është mja qëllu. A fërdita i teston gjonat shumë njetë para se me i provu që shto? Po. Ku sa ku apo i merka, shumë ko. Êshtë analitike, jo më këtë të gonë opinioniste. Po, feks. A mundët me vetë afar gjela afar? Hajde afar di. Unë e përshë sope, kope, pelqan. Ja njësë mi ka produkte. Këm kap di qka ndurë, s'po di qa këm kap. Mësë është me i farë shpagete. Preke afar dit ose nuhatër në ashta. Kam mund e mbyllëne, nuk po në ndirë. Qka është e litë se pjata të silë? Êshtë. Hajde afërdit, mundësin e fundit. Pashtë, veç, është ambela e njelmet. Jo, asë një në asë tjetra. Pa, hot. Hot, po duhet mu pjek. Pizza? Për mbi pizza. A është diçka që hahët? Val. A është diçka që... Qka ki qef? Afërdit, qka ki qef me pas pizza jote shumë? A nuk ham pizza? Parmezan, këfu. Jo, nuk mundet me qenë. A joa? I hapa, unë jam vegetarian, kështu që s'fu di qka jam të frikë. Atër fix për ty, më shkri viqe. Afërdit. Unë me dova që o këpur, da. Ta, mam personi që s'ka shansë mja qëllu. Vegetarian e që nga për... Ani se ka ungër kjo për para, sulin vegetarian. Atë kam pëlqy për para, më shkrit? Unë, se dija ka dikush mi memorje 15 vjetë, kër e din qka nuk hanë, edhe më ndi me një shien, jo, nuk më kam pëlqy edhe për para, nuk i kom hongë. U bo pishmanë edhe që nga përqy. E që kujdes me durët. Shkri, kësha prejkë, po si do qoftë, kjo është si kur saja kur duhësh me bo diqka, sepse respekton ato që... Shkojmë të tema e parë. Me dëshirë nuk e kësha bo. Vazhdojmë të këtia e dytë. Veç kujdes me durët. Durët e për lytë, a? Me durët dhe fustanin. Prap njejtë, e kini pjatë në mes të kutisë. Ta është bëtutët edhe me... Ta është edhe bëtut në ajë, a është meshë se... Veç fillon. Kjo nuk është meshë. Qëka është kja?
Mëlqitë është. Shumë e forqë. Që se nuk ka mirë, shka është. Ere krejta dhe krejta, këqyrim që është. Provo me kap njërin nga produkte që gjendet atë. Po, mantia. Jo, jo, është diçka lëngshme. Në basë të erës, ndoshta mund është mja që lua për ditë. Turshi. E besoj që këto... Mja që lua. Diçka është me... Ufol, që kjo? Me ufol? Me ufol, që ka mundet me qenë me ufol? Perime. Ushida? Po, ufol edhe perime, që ka shëndrohet? Si lakra. Turshi me perime, a përdis. Ufol, perime, turshi. Bravo! Shurime, a përdita! Shpis! Hajde, a përdita, apo të presim studio.